Kjo aromë e kafës shkon tek ajo aroma e Kosovës. Tek aroma e Kosovës. Po e thëmë se Roxana Ibrahimin e kom në studio në emisionit Një Kafë Më Labin. Roxana, është knatësi që jemi bashkë në studio në emisionit Një Kafë Më Labin. Shijeje kafën ashtu qysh du. Qysh kiki qepë. Pa tjetër. Falënderit shumë, është knatësi që jemi bashkë. është knatësi që jemi bashkë. Knatësia është edhe imja, sepse jam rritë e misionit t'juve, kështu që sonë të punin asin shpe muj me tonë. Shumë lirë. Kryesoria është që tim ki më pa në shpe, një ide me tonë. Qashtë të qysh jena në shpe, jena edhe në studion e misionit Një Kafë Më Labin. Unë po du paka shumë për shikuesit, për shkak se shikuesit po e din tash, po e din që ti do t'a përfasosht Kosovën në Miss Universe. Po paka shumë mu njëftu me ty. Je ku je le, ku je rritë, frime në cilë qytate ke marrë. Po, në fakt, kohën matë madhe tjetës tam e kam kalu në Prishtinë. Shkollën fillore kam kry në fakt në fshatë, kështu që jam pak një gocë fshati. E kam kry në Orlan shkollën fillore, pas taj në shkollët mesme, ko marrë shkollët mesme. Orlan. Po. Ko gja ka persona publik të Orlanë që e? E di, në fakt, edhe shumë i njërë Orlanë, e di që shkojnë shumë, e vizitojnë verës, shkako edhe i liqenë që e banë ma identifiku sa të vend. Edhe shkollën e mesme pas taj e kam kry për teknik dëmve, e kam kry tek Alisë Okolje, edhe kom vazhdu pasta edhe me fakultet stomatologi, ku tash jëm veç se në vit 5, gati të e përfundu, shqyër po e i të mirë. E bukur kjo, ashtë ma te për dhe me thonë, kur në fakt jeni stomatologe, e dënë punën tënde, po e dënë edhe të bukurën. Dënë me prezentu, dhe me thonë, dënë me prezentu edhe të bukurën. Kështu që, qka të shqyën e që mërë pjesë të këmisë universit? Ndoshtë ashtë klishej që po e them, sepse saherë të pynë ndë një njeri pse ke zhjetë këtë profesion, ose këtë hobi, tojnë e kam dashtë që nga familia. Po ashtu ka ndodhe dhe me mu. Unë e mboj mend prej që kam qene vogël para televizorit, i kom shëku me ëndje misat. Mirë po, kom pas ke shkuptim rrëth misit, se sa kam qene vogël, ka me ndu edhe në fakt kom bo tifo për misin matë bukur aty, misin matë gjatë, misin me format perfekte. Me kalimin e kohës e kuptova që në fakt to karakteristika nuk jenë fare prioritare. Qka është prioritet në kohën moderne sot, është për shka luftojene, zo i kujna jam, a flasë për komunitetin, a bëj për komunitetin, e pas taj edhe e bukra hënë atë loj paketime. Bravo! Bravo, kështu që je bo gati? Po, interesant se s'po më do këtë asë njerë vetja gati. Unë po luftoj edhe po mundona gjithë herë e ma mirë me qenë verzioni vetë vetës, po endë s'po më do këtë mjaftu shumë. Do shta edhe shkaku i stresit, e emocionëm që po kam, që kam me përfatësu një shtetë të tërë një janarë, të vitit tarë shumë, po mendoj që tani për tani po e të smirë. Të regom paka shumë e te, ke përstrilë dhe me andje, ke shiku dhe me tonë vajzat, dhe me tonë edhe atë kohën. Kush kënde ma në mend për misave? Kënde thush që isha Allah kom e pas fatin edhe suksesin e kësaj, apo se tasaj? Jo vetëm të këmisë universit, po përgjithsi dhe me tonë në këtë botën e televizionit. Në fakt, këndë se mboj mendë, se gjitha misat i kam shiku edhe tashi, i rishikoj, se gjithë mund kam qep mi shiku edhe detajet. Po, gruaja që më ka bo mas shumë të i përshtypje, normalisht është Marigona Dragusha, që ka konkuru në vitin 2009 edhe është gjithë në top 3, edhe në fakt njerës të kanë identifiku si edhe Audrey Hepburn, i kanë atë që bukur ka qenë, atë që femërore, edhe fatin e saj, suksesin e saj, normal që kësha do ashtë edhe onë me pas. Mendoj që me punë edhe me shumë vullnet arrihan. A di që ka dalim në më tonë të Marigona? Të Marigona o zëtë për që ik një njeri për kamerës, për që një njeri nuk e ka dosh kamerën, për që një njeri nuk e ka dosh bisedën, o konë shumë interesant, po që ka dhe më tonë puna edhe vullneti edhe përvoja, edhe fati, mbi gjitha edhe fati, se këtu duke me saruar dhe me tonë që hynë edhe fati, duke me pas shumë fat që me pas atje, po, mirë e përmende sepse mbi gjitha atje është paka shumë dhe me tonë synimi për ku je ka dënë me mbri edhe ku je ka dënë me shku. Kryesisht vajzat e cilat kam pas një jehonë edhe një sukses drejt Miss Universit është kur kam pas me veti bagaj humanitarë.
edhe kanë luftu, dhe më thonë, për drejtat e grave, ose këto anën tjetër për bamirësi, dhe më thonë, dhe vendeve të ndryshëm. Unë e di që jemi dalë për një vend për luftës, jemi një vend i ri, një shtetëri, kemi pas sfida, kemi pas heka, kemi pas balafaqime, kështu që i din gjitha këtoj, ki marë gjitha informacionet sandet që kur shkon atje, nëse të pysin për Kosovën me qene përgatit me totalisht? Normalisht, pa tjetër, këto gjana i komësu qysh në shkollë filore, sepse me të vërtet kina një histori të dhemshme, po jo gjithë histori e dhemshme ka me përfundu keq, na veç jemi të përparu, gjithmonë jemi të shku në drejtë smirës, dhe normalisht që e ndjej një përgjithsi shumë të madhe që pe përfaqësoj një shtetë që hynë në kuadrë të shtetit dytë ma i riu që u bo shtetë u pavarësu, dhe kam përgjithsi të madhe për të prandaj gjithdo sen që po e bëj me kujdes dhe me shumë mundet, me shumë punë, edhe po mendoj që ka me mujtë me përfaqësu në njërë sa ma dinjiteshme të mëndshme. Ashtu qysh Kosova e meritan. Qysh e meritan. Oke, unë përdu mund dalë këto momente dhe më tonë një video që është postu edhe në rjetet sociale, ku shjetim një plamur gjigantë Kosovës, është video që është bo për atje? Po. Një sekuencë sojna ka mu përdojrë edhe atje. Edhe atje, dhe më tonë. Po më përgjithsi, kom do është pak me prezentu Kosovë, me prezentu vendet ashtë bukra që i ka Kosovë. Cira ti ka. Oke, unë kisha dorë që mundohal me shiku qatë vedja, edhe me njerë pas kësajna, mu këthy prapë, edhe pse është shkurtësht, po e shojmë bashkë. E shikun bashk, këdo është vetë ideja kujtë ka qenë? Po, në fakt, ideja ka qenë e imja. Jam inspiru për e i rjetiv sociale pak, po më përgjithsi ka qenë e ideja imja. Këmdo është me tregu pak a shumë në atë sekuens shkurtër, sa do pak me tregu vendet e bukra që Kosova i posedon. Në fakt, edhe vetë jam mahnit se të shpila e Kosarit më ka ra atë ditë për herë të parë me shku. E shumë e njohër, po edhe mu më ka ndohë me shku për herë të parë, jam mahnit për asoj pamje. Kam qëndru edhe masi që u kry videoja, kam qëndru tjeshtë me shiju ato të mirat që pi posedoj kë ajo loj vendi. Tani, sekuencat tjetër janë edhe në pej ma shumë. Njona është e këllumi drine, edhe tjetëra është kamalit e rukupës. Kamalit e rukupës. Shumë një ura. Bukur. Të regom tash kështu raportet me vajzën konkurentët Qivnis janë të mira? Po, me të vërtet janë shumë të mira. Ne enda pa e ditë se kush do zgjedhët si Miss Universe Kosova, Miss Universe Shqipria, ka e kam po që është një vajzë shumë edukume dhe shumë stjallshme dhe jam shumë e lumëtur që këtë rukëtim këm e bo pikrisht me ato asë bashkë. Je e vëdishme që ka të pratë? Po, normal. Po, ja rikujtoj vetës shto ditë që me të vërtit ka me qeni garë shumë e fështirë. 86 shtete. 86 shtete dhe më tonë se cili shtetë dhe më tonë luftën. Normal. Për vendin e parë. Se cili shtetë shkon me të njëjtën qëllim, kuptohet. Unë, po du me të pytë jashtë aksaj. Unë e di që rukëtimin të në ndështë a kena me për cilë dhe kena mu taku edhe para prakisht, po më interesën, këda është botën e televizionit? Këda është botën e prezentimit në njëherë? Po, më ka pëlqy bota prezentimit. Unë jam një njeri që mendoj që me puni arrit gjitha. Ka njerë më pëlqen gjitha loj profesioni. Nuk di me thonë jo që të profesion se kësha bukur. Kam shumë vullnet për punë edhe kur kam qenë ma e vogullë, normal që kam e ndu edhe për botën e prezentimit, u kënë të popite, di që mbra pa krevati, shkojsh edhe e prezentojsh atë popitin bash me motrën. Motrën e lajsh asindim, se one aty rolin kryesor, po
I kom bo këto gjana, kur kam qenë e vogël. Dëmë tonë, e sot, a ki që me qenë pjesë e botës televizionit? Po, pse jo, mendoj që është shumë e mirë me qenë botë e televizionit, të mësën me qysh me komuniku me njerës, të mësën me qenë shumë sociale, të pregadit shumë si karakter. Ok, unë, në fakt, po të tëmë që nuk i dijet pianarit, masit që të kthejt, masit me si universit, që dijet botës televizionit, për ma kive që të qojmë diku të prezentu diku, në të ushla pa vjenë më saferë. Edhe të qesë një kafe, si kjo e mirë këtë sonte. Unë po du më vëqë me të uru sukses dhe me të uru fatë ty edhe në rukëtimin të ndë edhe në të arritë në ato dëshirat tujat të cilat ki dëshirë me i arritë edhe po besoj dhe po uroj që ki me pas një fatë edhe një sukses. Të faleminderit shumë edhe unë po shpresoj në matë mirën e mëndshme që ka me përfarcu njërën matë dënjëteshme sa do që duhet, po të falenderoj për ftesën që ma ke bo edhe miru pafshim. Këna më pa për të mira. Po, pa tjetë. Mere ti kurorën, unë për e mbaj këta. Zakonisht miret natën e spektakli që ju vendosin, dhe më tonë atë natë atje. Kurora, tu ka vendosin kokë, po. Vendos, a hajde ta shuajmë që shpëtërin. Apo t'ka hi edhe ajo e Miss Universit atje. Atje s'moj me marë. Êshtë një tjetër, po vesh këtu. E, si dijet, nuk i dijet kërë. Jo, po mendoj me veti. Jo, këta me marë me veti këta. Po, që shpëtërin ajo atje. A, i shala. Si dijet. Po mendoj që është mirë. Po, bukur. Bukur. Rëksuan, unë për të falenderoj shumë, falem dirit shumë edhe njëherë, dhe u të akurëshim vishë për të mira. Falem dirit, gjithashtë. Falem dirit shumë.